Ka shkuar në 6 numri të arrestuarve për shpërthimet me tritol të urave përgjatë rrugës që të çon në fabrikën e çimentos në Fushkruj, si dhe disa shtyllave të tensionit të lartë që e furnizojnë atë me energji. Ylli Zalla, banor i fshatit Zall, sipas policisë është bashkautor në ngjarjet e ndodhura, së bashku me 5 prangosurit pak ditë më parë. Dje me datë 16.06.2011, në ora 23.30, u bë arrestimi flagranci shtetasit Ylli Zalla, 34 vjeç, gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e tij. U gjetën dhe u sekuestruan cilësinë e provës materiale 700 gram lëndë eksplozive me mbishkrimin Nobelex eksploziv, në sasi fishekës e kalibrit 7.62 mm. Sipas policisë, Zalla është edhe autori i fshehjes në disa shpella pranë fabrikës së çimentos të një arsenali të tërë armësh e municionesh, duke filluar nga 60 kg tritol, 28 mina kundra tank dhe mira fishek. Ndërkohë policia bën të ditur se vazhdon puna për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale.